هناك من إبراهيم مهمت الريتي في لاوشة. Mas pari e po kom qef më mkaldzu për fminin tone, qyshe një rrit, a keni pas vështërsi? Po vëlla, për t'kaldzaj këtë për fminin teme, jëm konë, më karo boba 56 në burg, 16 vjeqë jëm konë. Edhe dre nas, la u shkom, jëm shku në natën, edhe jëm këthy natën. E po shanë Prishtin babën mi qurë. Për festa, 29 andori atëveri kërë ko komunizmi, festat që ka pas në atë ku, edhe një vloa këm pas, pa i kom maj vugël 4 vjetë mas me, një maj madhë kona i kom punë, së më i keme me la punën edhe vetë kom shkuat, Prishtinë, diku u denu 10 vjetë burg, shkoj Nishë, edhe Nishë që më shkuat. Dhe gjatë të pestën o dolë për i burë. Pestë të gjatë të hinë burë, gjatë të pestën o dolë për i burë. E qartë. Si fmi, po ma ndeja, a ke pas mundësin me shku në shkolla, a e shku? Më shku 4 vjetë. Veç 4. Kër më hinë në shkollë, 8 vjeqare, bova më ranë burë, ta një lam shku, në s'ke shku shponën, ishëm 10 antarë, këmë punu tukën, si punëtor, i ri, i thmi, i gati, thuja. Kumë punuje, dhe këtë në 70 në cene, në gjatë e gjashtë e një martu, 70 e një më shku në Gjermani, ku nëjtë. A një konë ka la vlatë mija? Jush. Na e na konë, qika t'in konë, mëtëra t'in konë të martune, e na dy vlazën e në konë pa martu. E për mene, kur je martu, po kalëzëm, a ke gjithë nusën veta me mësit? Me mësit edhe 6 vjetë të konë në runozë, gëvuje, kur posë kam, dhe që atë ditë që vorë. Pse atë gjigatë, pse 6 vjetë? Pse atëhere si poshëm. Aja ka një katonë një të liko shanë, unë e laushë, edhe si në po. Kërë ke që mësitin, a o dashtë mi dhonë ditë që ka mësitin? Vëlloa, jë mësitin e këna posë këjshi edhe aja e ka posë në qatë shpi qikën. Vesh, kush ka deshë ditë që ka me dhonë, se këjshi e këna posë, edhe i ka posë dojtë atje, edhe ka posë një këjshi qikën, një në shku këjë pusherin i ka posë dojtë, aji një rushit zi e ka posë qikën në qatë shpi edhe qashtë. Po thu që bashkëshorët ja ka nejtë 6 vjetë në runozë, gjatë që soj kohë që u doshë me përgadit që izin, a ka në lypë sene familjarë të soj për mi blekë? Po, u duftë na, se qashtu konë jeta, me që u që izin, me që u leshe, me tjera atë, me punu atë këndore, po vëlla ka pru qëllima, ka pru jana, ka pru teshat dvekneve, mas shumë ti. Edhe pilhura këtu. Edhe a e manë men dosmen që shukon? Po, vëlla mire, moj men. A e kalëzën pa? 56, gjatë e gjoftën, me 25, shtaturi ju martu. Me kjerët kuolej në shkuë, e kanë pru nusën, edhe qatu jena. Po, qatu i ke po kërjeni? Qatu i ke. A një kalëzën pru atë pëlqej kërë e pove? Loj, po, sa i shkon me rrje, se unë 7 vjetë. Për që ata ka najtë edhe 6 vjetë në runoza, 11 vjetë që konë kërë më fejua, dhe ishin qashtu. Aja në 47, unë jemë 40, i lindën qashtu. A ka ditë ajo për me përgadit bëkë, mi bo punë të shpisë? Vëlloj, ka ditë, tëna i ka ditë. A unë su në si uorë? Jo, lo, i ka ditë, se edhe ka posë nonën e zujnë, e ka posë nonën e fërtë, sigur ishte ka mësuë, për kur gjësë këna hi e kështë, dy vlazin e në konë një shpi, edhe a i konë martu, a i vlaj, ma i ri u konë po martu maherët, se grune ka posë pak ma vjetër, o qartu. Kalëzëm pak për dosmen, sa dasë muri keni posë të tume dhe, a u konë dosë me madhe? Po e mesme u konë, dosë me u konë e mesme, aty lagja ju një në konë vëllaj në ka 15 shpi, tonë të thiru një në konë, e meqë, edhe anurë, e qështu kënë në posë, po vëllë, gotik,
kështat edhe të krosh që jenë, kumë. Unë vetë krosh kësim, kumë, vetë që fëtë të ishe. Te ke pritë nusën dhe shpi? Dhe shpi, ja, po. A ke pas drejt mi po kërët ka po vinë? Po, po, këna po. E dole dhe e ke pritë nusën të te kërë? Mas vërti në bërë kërë në ordë, ati për. Së dje, mjetë gjikë pëse si më fotografu po atire, s'këna pas. S'këna pas. Mu fotografu me ta. E mire këna që, i kam 2 djeme, 5 qika. 3 janë në Gjermani, 2 janë kësajde. E qështë. Ton janë me fa, ton kanë thmi. Si djemë, si qikat. E, atë pëlqenë ty ma shumë dosmat që shë më bëgë të neherë, atash që to moderne. Mu ma fërtë më pëlqenë që të atëheshët. Dhe që shë konë një farë knaqësie, dhe që shë. Zare i ri ju më konë, atë knaqësin e ri ju të nërësh e përjetën, nërësh sëtë. Shumë zhurëm këtë përbohat. Sënë për lafa, sënë dhe që shë. Për këta të rritë ma mirë të ashtë. Unë shumë më thrasin, për nuk shkaj. Qëka kishe pas qef pe traditave të vjetra që e në konë, me u trashëgu mës me humba tonë traditet e shqiptarve? Për vëllohi, kisha thonë që ato tradita që këna pos, na jena martu për shemë me mësit, unë se këmë po. Veq edhe bëllë pak që ka deshtu puma. Ta është për deshtujnë? Pse me nënë që për deshtujnë? E s'dip dhe pse femna ta është nuk jënë si atu. Pak atu jenë konë ma jenë tutë pe marje, pe shpija tje, pe gjeniz vetë. Qashtu për ma mërmenja, në ashtë asë është ashtu për qashtu. E ta është qika të jënë ma dalëne, ma... Nuk e dujnë atë disciplinën qështë e kanë posë për para, e qashtu. Nusët atër grata, e kini qitë me punu edhe nora, a veç punë të shpisë? Vëtë nora kanë punu krejtë. Veç asë kanë lindë nora, se kanë punu. Kanë kur me drapën, këna kur me drapën, këna kur kalamuqin me drapën. Të në punë ti kanë bërë, kanë gjvosh me dure, këtë punë durës. Përmene, fëmin që jënë të martu më krejtë, fëmija kër jënë martu, a kanë bërë dosma tradicionale a moderne që se në për restoranta? Tradicionale, dhëtë ti kënë martu, dhëtë ti kënë bërë dosma tradicionale. Njënë në kam në rejë, kam pëpi luftakve të prekozit, për kënë është taja kamera, dikënë është qika e kënë në Gjermani, që u kënë i drizë rrisi në atë këvë. Po vrajë, ma të sartë. E kartë. E ki kujtim, ta sheshe gjë? Po, qartë. E ki me kujtim se kom njëri mirë, me kënë i drizë rrisi. Njëri këtë pëpli të po. E ka deshtë Klina, e ka deshtë Laushë, e ka deshtë Qubreli, këtë Drenica. Që ke raportet me reja? Mirë. Atë këqyre? Po e kam edhe grunë matë furtë. Nuk kom nevoj më më këqyre. Po a janë puna. Oshë reja modë në katë në Laushë, unë i më dollë që të në miske në raje kam dollë. Edhe unë Laushë jam, po që të në nara kam au djolli shpinë. E mirë i kemë punë me reja. A ke njipa mesa? Po, vëllat djemve, i kam 2 njipa, djollit madhë, 2 i kam djollit vëgë. E qikëm, a ke njipa mesa? Kam bëllë. Sojë? I kam 6 mesa i kam. E cilë ti dëma shumë, a fmine qikëm, a fmine djemve? Vëllaj, nuk muna me do, më dhimin tonë, më dhimin, kam qef me një mirë për tonë. Si thmija që del për shpirti, ma të edin, ton i du, ton më respektujnë. Orë qika është të martunën për dë jetë, orë në pushim, qika qiks, e orë në ka vizituë. Si këtu, si në Laush, orë ka najte, në ka vizituë, në respektujnë. Besa në qujnë edhe, në qujnë garancionë e shkej shumë hera tje. Kalëzëm kër je ka njëri, a i keni mu grus rrëth punëve të shpisë? Pasha zëtën për zdi që jësë këmë një mu, kërgja, pëse i këna posë danë e punë, na këna posë moshkujt punë fizike ma shumë.
me livrue, me kurre, me kosite, me s'këm pas ku. E sot spritoj minimum, për s'më më lazëm, e ko maqinën që i lonën, i ko të në, të në mrena. E fëmija, kër jo në konë të vogël, a i keni mu? Poj, unë vëlloj, më konë Gjermani 14 vjetë, të në fëmin i ka rritë vetë. E pëse se marrë shë gru në Gjermani? E, qashtu, qashtu atjere, si këna morë. A i ke ro pishman që se ke morë gru? Ro pishman, për më në herë dhe mi morë gru në boba erdë për burgu. E nona u plakë, thash që morë, mi morë gru në thash, bobë thash se, tha veç mu e tha në meqë. Që kja po më këqyrë, që kja po më adhijës katurin, tha e mërë gjëna për të katurin. Nona u plaku dhe edhe boba, boba më ka dikë 82-ën, nona në 74-ën, 5-ën, 6-ën, para lufte. E kështu që atyre plastikën adeshtë më fatë. Ta zhvalloj, orë ku e ligë. A ma mirë mi gjithë gratë me mëset, ata është që i gjojnë vetë? Pëj, se di ta shqa me thonë valohen, nuk për di. Nuk për di asë. Pëj, ma mirë mi gjithë vetë. Ma mirë mi gjithë vetë. Po, mu së më ka deshtu plonë, edhe pse e këmë gjojnë me mëset. Ti be mune, unë i kënohë që një më konë gjithë. Me shuë që temë. E qka ju kështë thonë trive që për martohen tash? I kësha thonë, mos mi prish familje, mos mu prish me shoqe që e ki morë vetë, e jeni bajtu mu martu, pse mu prish tani, që to kësha thonë. Që nëher e dim që femnat nuk i kanë lonë me punu, veç pun të shpis, tash femnat shkollohen edhe punojnë, a ma mirë është? Ma mirë është shumë. Ta është ma mirë që i shkollohet, i ka parët e vetë, i ka thmin e vetë i këqyrë gjysh ka qefë. Mu fërtë për pëllë qekja. Që i ka më në një patë nona ju për nënë, vetë e bojnë bukën gati. Jo salon, mjë diqka, ty vëndë, ly bukë. Krejtë vetë. Një për i kam 14 vjeqë, jo dhe 15 ka i bënë, 48-9 vjeqë. Asë ly për bukë, unë gjënë. Nuk një thyrsh vinës, si thyrë edhe vetë e bojë, nuk rrinë. E për me zgjatë një martis, me konë e lumëtër edhe me zgjatë shëmë, qështë dhëtë musilë burri me grunë? Paj, dhëtë musilë qështë mas miri. Pse mi matretu grunë? Pse? Nuk shë thonë kur. Marveshtja me grunë është pikë sporin me e mira. E jo mi thonë pëse shkove kënej, pëse bojnë, në mi qëti nërë kontrullë. Edhe gruja du të me kojnë meshme, jo mi thonë burit, me gjelëzu diqka. E që mas mirë mi qonë. E te a je konë gjelëz, kër je konë iri? Kur? Kur? Kur që më konë gjelëz? Zati unë shkove në Gjermani, veç kër visha dyherë në vetë visha, ma shumë si marë. Me ngua, a ke ngu heq? Për ti, be qa ka thonë me blej, ku blej. Për ti, be. Qka i blej shë mashe? Për qka lëp, ke për shamëll, jo një tesh, jo një diqka. Shëqër, mas i kishëm porë, edhe thmini gëzaj shumë, edhe shuqë, gëzaj, vesh matje. Unë për vetis, e di i knaqin atë ku. E për ushqimeve që i ka përgadit, ose që i përgadit halo, cilë është ushqime që ti të akona mas shumë? Vëlloj, maj mirë ushqime qaj që i pregadit vetë shuqja. Pa më pasysh qka. Se me shku me hume përshamën qëtu për gjebabdurët e qëtu unë për vetis... S'kam qefë. Gjellë në të kam qefë. Me i përdurë. Shumë herë edhe këtu jo përpeje qaj jo krelona jo qëtu qëtu. Të radit që i kënë posë plesh gjithë, këna hongën në Peru dhe këna hongën tash tonë jena vetë muën. Mi gjasht antarë s'ki tash kërkun. Sa e këna rujtë traditë e nasi shqiptarë? Fëj, valohi tash më varët kush qka. E këna
shumë edhe kanë harë. Shumë edhe kanë harë. Ku api bëj këtë vitën? Api shef veti, vetë munësh mi studiu me menë, që shikoj e vrugët, që ki hungë, që hasët. Edhe se e pregadit vetë, nuk je knosh në ma fërtë se nona ju të ku të ka pregadit, që ashtë edhe unë. Me hetë nonave të në mund duket, shumë duket se në ma mirë sa tire. Nërësh dëshonë edhe, pëse ki posë tomë linë, luë pëse ki posë. Delme, se ta është si ki, ato si ki, as ki delme, as ki lup, as ki dhi, as ki sen, as ki qefshoti, la u shuko 600 shpi. Sot zdi që ki krejt ato shpi, thonë një no, jënë Skenderaj, jënë Fush Kosovë, jënë një Shkep, jënë Katunet, fshatët jënë me të boshatishëm. Pishonë, që në vi, vi rri me shukë që të, që të kalëgjova 82 vjetë i bëjë me 20 mars, s'ki me kanë rrënë. A ki boshë që të shpia? Boshë që a ki në shpia? Bojnë... A e punon në tukë? Po ka pak, e jënë plokë, valla, ta shë s'ki, s'ka kush. Gruja o plokë, vetë jënë plokë, s'ki, s'ki, që shë punon. Pac, nina shumë roste, që nusë të reja tash nuk kanë qep me jetu me vjerit. Qa me nënë ti për këtë dukuri? Për tash nuk ka mirë, për që ki me bo. Ko femën që është e mirë, ko që e mërnu edhe me vjerri, ko shumica së përdojnë. Se ta mërmenet? Shty, se shty, Benedi. Nuk e di për që ka më të thamë. Se për mu është njojtë. Unë e kam një penzion në Gjermanisë, për shamë, nësë. Nuk vuj për kurgja, edhe shuqja bukën bënë. Reja shkën punë, i ka punë të veta, edhe shkën në 3 ora, dhe në 10 nëtës nuk vjenë. Edhe shkën në 8, dhe këtë janë në 3 stelja, e s'munët mi angazhune me thua, ajde bënë bukë. Herë marë aty, herë marë qytetë, Homi, qështë, mirë, jesë, mirë, po jesë, më gjallë, mirë, tanat mirë atë janë. E me gruna apo delë në jarë në e kërë? A veç t'i vetë? Jo, me gru i thëmë për shumë herë, për përplitë me dollë. Për për se i thëmë, delë edhe ka herë, delë e ka motërën këtu, në klinë e ka, vjenë të motëra, vjenë aja të na, qështë. A e kështë e falenderu për diçka njëtë grunë? E kështë e falenderu, vështë minë që i ka këqyri, i ka edukuar. Të kalëgjove 5 vojze i këmë, 5 tatë jënë martuë, kur problem me të s'këm posë. Knasin matë më dhe e di që njëtë që vojzët e mija se pinë të honin. Asë ngojnë me hinë në për lokale ditën e notën, asë atëherë, asë tashë. Tashë janë me burat vetë 3 janë në Gjermani, 2 i këmë këtu, edhe këtu i falenderoj shumë që që janë të knosh me burrat vete, me familje ku jetujnë, s'kam probleme me të me asja. Një kom bojt pes, i ka dy djem, burri përnën, djem t'i përnujnë, një shumë. Pac, onë të kisha falenderu për kohën që ndave dhe refeve për jetën tonë e për emisionin tonë. Faleminderit për teje edhe për emisionit ju.